Aronia, lëng shërues, me renome botërore. Përdorimi i lëngut Aronia është i dobishëm, shumë efikas si dhe ndihmon në shërimin e këtyre sëmundjeve. Rregullon shtypjen e gjakut, rregullon nivelin e sheqerit në gjak, forcon sistemin kardiovaskular, parandalon sëmundjet e zemrës dhe enëve të gjakut, stimulon punën e gjendrave tiroide, efektiv kundër stresit, forcon sistemin imunitar. Efektet të dobishme për sistemin e tretjes, ka efekt antiinflamator, Aronia, lëng shërues me renome botërore.